Teatri Kombëtar i Operas dhe Baleti do të çel vitin e ri artistik me koncertin vokal simfonik Puccini in Love në sallën e Qendrës Kulturore të Katedrales Ortodokse. Opera e kompozitorit të njohur italian Giacomo Puccini do të ngjitet në skenë nga kori i drejtuar nga Dritan Lumshi dhe orkestrën e dirigjuar nga Edmond Doko. Duke interpretuar në linjat e krijimtarisë artistike dashurinë për jetën dhe sensualen. Protagonistët e operave të Puccinit janë personazhe femëror të ndërlikuara, që shndërrohen në heroina të afta për të sakrifikuar jetën e tyre për dashuri. Orkestra, kori dhe solistët e operas do të sjellin për publiku në datën 7 shkurt operën Puccini in Love, edhe pse pritej që ky sezon i ri artistik të hapej me inaugurimin e Teatrit të Operas dhe Baletit këtë fillim viti.